Programin e Partisë Demokratike për arsimin dhe bujqësin, kreu i kësaj force politike e ka diskutuar me banorët e Mulletit, Baldushkut dhe Priskës. Duke ju përgjigjur interesimit të rinjve për arsimin e lartë, Basha theksoi se ligji i artuar në mënyrë klienteliste do të shfuqizohet. Do vendosim studentin në qendër të vëmendjes. Ti vendos vetë ku do studiosh. Po studiove juridik, do kesh 50 pik bonus. Po studiove zooteknik, agronomi, do kesh 120 pik bonus. Pse? Sepse unë e di që një inxhinier mekanik, një agronom, nesër, brenda tregut shqiptar, dhe në bashkëpunim me tregun evropian, do ta kem shumë të lehtë ta punsoj për të krijuar vlerë të shtuar. Se sa një person me një profesion që është më i kudogjendshëm dhe më pak i përdorshëm. Me fjalë rilindje, duke thonë unë do bëj shtet, këto e zotni nuk po bëj shtet. Këto për rilindjen vetë vetë, duke 10 lekë çdo 3 muaj që i marrin djersh në botë. Duke folur për bujqësin, kreu i demokratëve ka konsideruar një sektor prioritar, mbështetje buxhetore për të cilin do të arrijë në 150 milion euro në vit. Hapi i parë duhet mbështetja direkte për bujqësin, që është 50% e popullsisë. Mbështetje drejt për drejt për fermerët, për familjet e fermerëve, me subvencionim të drejt për drejt nga shteti. Ujë këto nuk ka. Bëni kokër domata, çe bëjmë diçka do t'i hundim plera se nuk kanë një mëshit poshtë. Fshati do treg. Aksesin treg do t'jetë i lirë pa kufizim, pa nipt, pa kartë fermeri, me kartë identiteti. Basha deklaroi se në programin ekonomik të Partisë Demokratike është parashikuar falja kamatvonesave dhe për familjet në ndihmë ekonomike do të ketë subvencionim të plotë të faturës e energjisë deri në masën 200 kWh, si dhe do të krijohet një fashë mbrojtëse për shtresat në nevojë.